konsideroni se janë pjekur kushtet që Kosova të bëhet sa më shpejt me ushtrim? Shohim që për një kohë të gjatë serbët janë duke e penguar te me ashtuklimin e ushtrisë dhe çka mendoni, a mund të bëhet ushtria pa ndryshime kushtetuese? Angazhimi jon për kushtimi jon në këtë drejtim është që pjesë e transformimit të forcës sigurisë të Kosovës me qenë edhe komuniteti jo shumicë, në këtë rast komuniteti serb, edhe ne kemi një strategji të integrimit të komunitetit jo shumicë, e kemi një plan të veprimit ku parashifen edhe aktivitetet të cilat ne duhet të realizojmë drejt për më ardhë deri te faza e transformimit. Shumica këtyre aktiviteteve janë përfundume, është edhe një pjesë që mendoj deri në muajin e dytë do t'i realizojmë me disa aktivitete, dhe pjesa tjetër e atij planit mund të realizohet pas vendimit politik për transformimin e forcës sigurisë të forcat armatosura. Rruga më e mirë për ne edhe angazhimi për kushtimi jonë është që kjo mendohet përmes rrugës ose përmes ndryshimeve kushtetuese, sepse si që dijet është ma letë edhe mund ndryshu kushtetuta me votimin e 2/3 gjithë deputetëve dhe 2/3 të pakicave. Në këtë rast edhe rruga drejt integrimit e NATO, nëse transformimi ndodhë me ndryshime kushtetuese, është shumë e letë. Edhe ne nuk mund presim pa kufi që me vazhdu, si që se thatë e theksut edhe ju në fillim edhe këtë vetë, ne pe partim një angazhim, një objektiv, një detyrë tonë, pa realizu me transformimin e forcës sigurisht Kosovës, forcat armatosura. Mendoj që kjo do të ndodhë shumë shpejt, mendoj në vitin 2018, nuk besoj që vitin 2019 ne do të bartim prapë. Tani jem të fokusum edhe kem një koordinim të mirë ndër institucional, po ashtu edhe kem një bashkëpunim edhe me partnerët ta, me miqë ta, ndërkëmtarë dhe në kuadrët të saj, mendoj se bashkë me ta me një koordinim të mirë fillt, kjo do të ndodhë. Ministër, a ka Kosova bugjet të mjaftueshëm për një ushtri të tillë, e cila në fakt është menduar si kjo që është menduar tjetë? Apo me që kemi parë që në projekt bugjetin e 2018-ës nuk ka pas financat shtesë për krijimin e kësaj ushtrie? Nëse krahasojmë bugjetin e vitit fiskal 2018 me atë para prak 2017-ën, ekziston një rritje diku për 5%, edhe në kuadrët kësaj rritjes, nëse vazhdohet me misionin aktual që kemi, mendoj si është për ato realizimin e aktiviteteve që të parapara me planin ton mund të realizohen, por rekomandimi i rishikimit strategjik që pas marrjes vendimit për transformim që ajo bugjeti duhet rritet, mendoj që ajo do të ndodhë pas vendimit, edhe nuk e mendoj si në të ardhmen do të jetë bugjeti penges i transformimit, edhe pse në bazë një planit transformimit është një plan 10-vjeçar që kanë para pa për transformim, por a e sigurisht që mund shkurtohet edhe në periuda ma të shkurta për shkak nëse rritet edhe ka ngritjet bugjetit. Kur jemi këto tek bashkëpunimi, dje Gjenerali i Mështetit Shqiptare, Kolçaku, e theksoj premtoj fakt që do të shqyrtoj mundësin që FSK-ja tjetë pjesë e operacioneve të NATO, si që thaj. Do të mund të një këto stërvitje apo në bazë të këtij vlerësimi që tha Gjenerali Shqiptar? Besoj si kjo është realizueshme. Ne kemi edhe një zgjerim ose një bashkëpunim të avancuar edhe me NATO-n, sidomos pas letrës të kryeministrit edhe përgjigjes së sekretarit Stoltenberg, ku është avancuar bashkëpunimi në mes të forcës sigurisë Kosovës edhe NATO-s. Ne veçmas nuk mund të marrim pjesën për misionet pasqyrit, se për shkak të misionit ose për kufizimeve që i kemë në kuadrët misionit, por në kuadrët të ndonjë shtetit, kjo është e mundshme dhe është e domosdoshme që edhe ne gjitha ato kapacitetet, pse ne mos kontribuojmë për sigurinë.